Personi që shihni në foto është Gjelosh Kresniqi, i cili u arrestua në Pejë të Kosovës, pasi dyshohet se është autori i vrasjes së Brikensanajt në tetor të vitit të shkuar në Tiranë. Lajmin e kanë konfirmuar autoritetet policore të Kosovës, të cilat thonë se Kresniqi pas përfundimit të procedurave, siç e parashikon Kodi Penal i Kosovës, do ta ekstradojnë atë në Shqipëri. I arrestuar në Kosovë rezulton edhe një person tjetër, i cili e ka strehuar Kresniqin në banis. Brikensanaj u ekzekutua në zonën e njohur si Kodra e Diellit në Tiranë dhe shkak për vrasjen e tij dyshohet se është bërë hakmarrja, duke qenë se vëllai i viktimës, Renato Anton Sanaj, ka plagosur në vitin 2012 një person në Lezh. 39-vjeçari u ekzekutua mbrëmjen e 38-torit pranë banesës së tij, ku u qëllua me plumba Kalashnikovi në kokë sapo la automjetin në garazh. Atentati ndodhi pasi u kthye nga Lezhja, ku ishte përdasmën e kushëririt të tij, ndërsa mendohet se Sanaj mund të jetë vëzhguar nga njerëz të tij, të cilët kanë pasur dieni të plota për ardhjen nga Italia. Atentatorët u futën në rezidencën ku Sanaj jetonte, pasi çan rrethimin e jashtëm e qëlluan nga një distancë afër viktimës.